Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Thoni lam të mirë hemoroideve me këtë recet naturale që po i habit të gjithë. Hemoroidet janë venat me varicet të rektumit të vendosura në pjesën më të ullët të rektumit dhe anusit. Do një herë ato fryhen kështu që kur zorët të zbrazet, muret e venave tensionohen tepër, ollohen dhe irritohen. Kur këto venat të fryrë fillojnë dhe të rrjedhin gjak, kruhen ose lëndohen, ne i quajmë ato hemoroide. Ne i ndajmë ato në hemoroide të brëndshme dhe të jashtme. Simptomat janë shumë gjakderdhje anale të kuqe të cilat munden të shihen në jashtëqitje ose në letrën e tualetit. Ndjeshmëria ose dhimbja kur zbrazni zorët, ëntje të dhimbshme ose nyj afër anusit, sekretimi anus i mukozës, hemoroidet të brëndshme janë të vendosura thellë brënda zorës të trash dhe ju nuk mund t'i shihni ose t'i ndjeni ato. Ata nuk janë të sëmur dhe vetmja shenjë e ekzistencës së tyre është gjakderdhja gjatë zbrazjes së zorëve. Ndonjëherë ka prolaps, do me thënë, ato zbresin në anus, kështu që ato janë shumë të dhimshme dhe ju mund t'i ndjeni ato. Si regull, hemoroidet të tila do të tërhiqen me kalimin e kohës, për ndryshe mund t'i vendosni për sëri në vënd. Hemoroidet të jashtme janë të vendosura në anus dhe kryesisht janë të dhimshme. Nëse hemoroidet të jashtme bien kur zbrazni zorët, ju mund t'i shihni dhe t'i ndjeni ato. Kjo gjendje e dhimshme, quajtur trompoz, mundet të ndryshojë ngjyrën në të purpurt ose blu. Këto hemoroide nuk janë të rrezikshme dhe zakonisht zhduken brenda një jave. Në qoftë se dhimbja është e padurueshme, mjeku juaj mund të heqë gungën me një procedurë të thjeshtë në zyrë. Trajtimi popullor për hemoroidet të jashtme. Grini një patate dhe hidhni 50 ml vaj ulliri. Përmbajtja vendoset në garz sterile. Kjo salcë vendoset gjithashtu në anus të qëndroj brënda natës. Për hemoroidet të brëndshme, prisni patatet në shkopinj. Futeni një copë patate me madhësi të përshtatshme në vaj ulliri dhe vendoseni në anus para se të shkoni në shtrat pastaj flini. Mos u friksoni, në mëngjes pjesa e patates do të zbutet dhe do të hidhet bashkë me jashtëqitjen. Ndonse hemoroidet nuk janë një problem që mund të vendosni në rrezik jetën tonë, vlen të thuhet që janë një pak shqetësuese. Këto të fundit janë venat të fryra në anus dhe rektumin e ullët. Janë të ngjashme me variqet dhe shkaku është peshi pa njohur. Hemoroidet munden që të jenë të brëndshme apo të jashtme. Nëse vuani nga hemoroidet, provoni një nga këto trajtime naturale. Aloe vera. Aloe vera është një nga bimët naturale më të mira, e njohur për trajtimin e hemoroideve. Ajo ka veti anti-inflamatore dhe terapeutike. Për të trajtuar hemoroidet e jashtme, aplikoni një sasi të vogël të aloe verës në zonën e prekur dhe masazhojni lehtë. Akull. Akulli mundet të ndihmoj të ngushtoj enët të gjakut dhe të zvogëlloj ojntjen. Mbështjell me një pëlhur disa kubik akulli drejt në zonën e prekur. Mbajni për rreth 10 minuta. Vaj ulliri. Vaj ullirit përmban përbërës anti-inflamator dhe antioksidant natyror. Mundet të përdoret për të trajtuar hemoroidet e jashtme. Konsumoni gjithashtu një lukë çaj vaj ulliri çdo ditë pasi kjo gjë do të ndihmoj për të zvogëluar inflamacionin. Lëngu limonit forcon kapilarët dhe muret e enëve të gjakut. Uthulla e mollës mundet të ndihmoj në tkurin e enëve të fryra të gjakut dhe trajtoj në entjen dhe acarimin nga hemoroidet të brëndshme dhe të jashtme. Qeset e çaj të zdi. Çaj e zdi përmban acid tanik i cili mundet të zvogëlloj dhimbje dhe ëndjen. Aplikoni qeset e çaj të zdi në zonën e prekur për rreth 10 minuta. Hemoroidet njohur ndryshe në gjuhën e përditshme
si maja sëlli janë ndër patologjitë më të shpeshta të cilat shfaqen tek të gjitha grupmoshat. Ndonse hemoroidet nuk janë një problem që mund të vendosin në rrezik jetën tonë, vlen të thuhet që janë jo pak shqetësuese. Vështirësitë në jashtëqitje dhe gjakderdhja janë ndër simptomat karakteristike të cilat paralajmërojnë praninë e hemoroideve. Trajtimi i tyre ndryshon në varësi të shkallës së sëmundjes, por përpara se të trajtoheni me ilaçe provoni një nga këto trajtime. Bëni banjë me kripë. Personat të cilët vuajnë prej hemoroideve duhet i kushtojnë një rëndësi specifike higjienës personale, e cila duhet gjithashtu kufizuar jo vetëm tek ndërrimi i përditshëm i të brendshmeve, por një metodë shumë efektive për trajtimin e inflamimit të shkaktuar nga hemoroidet është duke bërë banjë të ngrohtë me kripë. Në një enë mundësisht e legen shtoni si pas dëshirës ujë të vluar para prakisht dhe 500 gram kripë. Pasi ujë të ketë arritur temperaturën që ju mund të përbaloni, mund të lani zonën në rreth rektumit me të ose thjesht të rini mbi ujë për 10 deri në 15 minuta. Mjekët këshillojnë që ky trajtim të përdoret pothuajse çdo ditë. Përdorni kompresa të ftohta. Nëse nuk jeni dashamirës të ujit të ngrohtë, mund të provoni të bëni kompresa të ftohta me akull. Ky i fundit ka efekt hemostatik dhe njëkohësisht zvogëlon venat rreth gjakut dhe rreth zonës së rektumit dhe si rrjedhoi redukton sasinë e gjakderdhjes. Trajton gjithashtu hemoroidet me hudhra. Hudhra përmban gjithashtu substanca azotike, kalcium, selen, kalium, magnez, acidin sulfurik dhe vitamina C, D, B, më shumë se 400 përbërës dhe njëkohësisht minerale të ndryshme, duke përfshirë këtu antioksiduesit të cilët posedojnë një sër vetësh terapeutike pozitive si për shembull trajtimi hemoroideve. Në një tenxhere të vogël shtoni një lug çaj me mjalt, 10 thelpi hudhra të grira imë dhe 3 lug gjelle me qumësht. Vendosteni të zjej duke e përzier her pas here. Kaloni në blender derisa të formohet një masë kremoze e cila duhet të pushojnë në frigorifer për 3 orë. Merni pak nga sasia e tij çdo mbrëmje dhe lyeni zonën ku keni hemoroide. Aloe vera. Gjeli i cili gjendet në pjesën e brendshme të bimës së aloe verës është një nga trajtimet dhe metodat më të mira naturale për të trajtuar hemoroidet. Ai përmban sasi të larta antioksidantësh, antiinflamatorësh dhe vitamin C që trajtojnë këtë problem dhe hidratojnë lëkurën. Mund të aplikoni direkt duke masazhuar me lëvizje të lehta ose të formoni kubeta akulli me gjelin e aloe verës. Pini shumë ujë. Dehidratimi mundet të shkaktoj caps lock sepse ujë apo lëngjet janë të nevojshme për fibrat që të udhëtojnë përgjatë traktit të sistemit tretës. Shumë studime duke përfshirë një të publikuar thonë se humbja e lëngjeve dhe mungesa e lëngjeve e rrit edhe më shumë caps lock-un, gjë e cila shpije edhe në keqësimin e simptomave të hemoroideve. Prandaj është e rëndësishme që të konsumoni sa më shumë ujë. Konsumoni ushqime të cilat përmbajnë sasi të mëdha të fibrave dhe kufizoni alkoolin dhe ushqimet pikante. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.